Ka nisur këtë enjtë zbatimi i vendimit për kufizimin e orarit të qarkullimit të automjeteve në zonën e Zdrales, duke kthyer këtë hapësirë në një zonë dedikuar për mësorit në orar të caktuara. Vendimi i njoftuar me parë nga kryebashkiaku i Shkodrës vjen pas takimeve me banorët dhe përfaqësues të bizneseve të zonës, ku u diskutua nevoja për vendosjen e rregullit në një hapësirë që kishte njohur lëvizje të shpeshta kaotike dhe bllokuese. Sot nis zbatimi i orarit të kufizuar të lëvizjes në zonën e Zdrales. Një zonë që faktikisht ka vujt për një trafik të kaotik dhe me probleme patjetër për biznesin, por edhe për qarkullimin e banorëve. Realisht ky investim që sot shifet ka kthy një imazh komplet tjetër të Zdrales, patjetër që ka nevojë për mbështetjen edhe për një zonë me trafik të limituar, në mënyrë që edhe bizneset të kenë frutet e këtij investimit, njerëzit qarkullojnë në mënyrë të lirshëm dhe pa pengesat. Qytetarët dhe tregtarët shprehen se kufizimi i orarit është një zgjidhje e pranueshme dhe nevojshme, pasi sipas tyre qarkullimi pa kontrolluar automjeteve kishte krijuar vështirësi si për blerësit, ashtu dhe për aktivitetin tregtar. Është e nevojshme, sepse në këtë formë unë mendoj që largimi i makinave nga kjo zonë, në pjesët e pikut, në oraret e pikut, e bën më të aksesueshëm prej kamësorëve, prej personave që lëvizin bicikleta, të pas parasysh se në këtë qytet shumë kalohet me bicikleta. Ajo trafiku i makinave e ka bërë më të vështirë lëvizjen. Që besoj që njerëzit do të mësohen edhe me këtë formë, edhe besoj do të jetë shumë më e mirë edhe më e pranueshme për të ta. Po mirë është e punë, kur zbatot rregull mirë është e punë. Ma lirë që ma mirë është, por çdo gjë komandohet bazë të ligjit, ose rregullit. Ma mirë, po dihet se pasërtia e rregulli është. Gjithkund është ma mirë, s'diskutohet. Ma lirë që mas dralja, mu liru rrugë të mirë është. Për ne është shumë e mirë, mandoj për makinët, shoferat atë adin vetë. Është shumë më mirë, është shumë më mirë. Po shumë mirë se parking, defish, ka të peshuna. Për mu është shumë zgjedhje e mirë. Zona Zdrales e transformuar fal investimet e qeverisë shqiptare dhe Fondit Shqiptar të Zhvillimit konsiderohet tashmë një hapësirë me potencial të lartë urban dhe tregtar, ndërsa vendosja e rregullit në qarkullim synon të garantojë bashkëjetesë urbane dhe respektim të hapësirës publike.